Ja, ku jemi sërish bashkë të nderuar shikues, gati tani për të zhvilluar një tjetër bisedë, siç e kam paralajmëruar, do të flasim për qendrën për kulturë që është në komunën e Tetovës, kemi mashkas për shkak të një koncerti që do të mbahet nesër, ku artistja protagoniste e këtij koncerti është këngëtarja e njohur Elina Duni. Për të folur më shumë rreth këtij koncerti, por gjithashtu edhe prjetën kulturore në Tetovë, do të kem një lidhje të drejtë për drejtë Artan Arslanin, që është udhëheqës i programit në qendrën për kulturë në Tetovë. Përshëndetje zoti Artan, faleminderit shumë që jeni me ne. Përshëndetje Melina, një përshëndetje edhe për stafin tuaj dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Faleminderit shumë. Pas shumë kohësh dëgjohem me ju andej, si një ish gazetar që kam punuar si korrespondent gjatë kohë në Kosovë, në disa nga mediat e Kosovës, është një privilegj që përsëritem edhe pse në formë tjetër tani, po gjithsesi kënaqësia mbetet e njëjtë. Mund të ma konfirmosh, po më duket se një herë gazetar, gjithmonë gazetar. Ashtu është, ashtu është. Mirë shumë, vjen mirë për këtë komunikim edhe për mundësinë që do të kemi të mësojmë më shumë rreth jetës kulturore në Tetovë. Përmenda që nesër do të jetë një koncert në cilin është punuar, e keni paralajmëruar për disa kohësh me artistën Elina Duni. Më trego pak më shumë detaje. Po. Pra nesër në orën 20 do të jetë koncerti. Them drejtën për këtë koncert, ekipi jon ka disa muaj që përgatitet, disa muaj jemi në kontakt me zonjan Elina Dumi. Sa për informacione, për pak kohë do të jetë në aeroportin e Prishtinës, vjen nga Zvicra. Ekipet tona janë atje për ta pritë dhe për ta sjellën në Tetovë. Edhe protagonistët tjerë, pra bendi i saj, vinë nga vendet ndryshme, kështu që gjithë sonte do të jemi bashkë dhe përgatitemi sa më mirë për koncertin e nesër. Ka kohë që qendra e kulturës fton të huajt, duke dhënë shumë përparësi, nuk është se është organizimi i parë i këtij niveli. Kemi pas bashkëpunime me shumë institucione dhe artistë njohur nga Shqipëria dhe Kosova. Do të flasim edhe pak më të tjera, do të japë edhe do detaje tjera, të vjen kohës, tash për tash do flasim vetëm për koncertin e nesër. Pra gjithë shka ne jemi gati për koncertin, biletat sa kam informacion duhet jenë nga fundi, ndoshta kanë betë 30-40 bileta, në thënë sala do tjetë për plot, me 660 ulse. Teknika punon vazhdimisht tani në sallë duke përgatit ato detajet e fundit që gjithçka të jetë gati për nesër për artistët. Më intereson edhe për zgjedhja, pse pikërisht Elina Duni? Janë shumë arsye. Një që vërtet Elina jo vetëm që është e njohur në trevat tona, ajo mban koncerte gjithandej. E dyta që është një lloj përzgjedhje e muzikës që vërtet është e rrallë, do më thonë këngët popullore të përpunohen në formën jazz, është diçka që nuk kultivohet shumë të ne për momentin, dhe gjithsesi publiku e ndjek shumë me kureshtje, shumë me vëmendje, sa për të dhënë edhe një informacion shumë interesant për teleshikuesit, kam pas telefonat nga Holanda që vinë special për këtë koncert ditën e nesërme. Pra kam mysafir që marrin rrugën nga Holanda në Tetovë për ta dëgjuar Elina Duni. Special do të jem vetëm për këtë koncert. Mos thom që ka telefonata edhe nga Shqipëria që kanë rezervuar bileta, gjithashtu edhe nga Kosova dhe gjithë qytetet shqiptare këtu në Maqedoninë e Veriut. Besoj se do të jetë një mbrëmje shumë e bukur në Tetovë, që si që përmende nuk është i vetëmi organizim, keni pasur edhe organizime në të kaluarën, por gjithashtu krahas këti koncerti keni qenë dhe jeni ende duke u përgatitur edhe për festivalin e këngës qytetare që ka pak javë deri në datën e ti. Tregoa pak më shumë, është vendosur tamam data kur do të mbahet ky koncert, ky festival? Festivali Teuta është festivali këngës vjetra qytetare dhe si vjetë është edicioni 12. Deri më tani kemi pas pothuaj se gjitha trevat shqiptare, si Shkodra, Elbasani, Korça, Pogradeci, Peshkopia,
Kënde nga Kosova kanë qenë Jakova, Gjilani, Prishtina gjithsesi, Peja. Kësa e radhe vendosëm ta ndrojmë pak formatën diçka më interesante. Ishte ideja e këshillit organizativ që kësa e radhe të jenë ansamblet shtetërore, të cilët gjithashtu dhe të këndojnë këngët e vjetra qytetare. Pra specifika është se vërtet këndojnë ato nga vendet ku gravitojnë. Kështu që kësa e radhe të qenë misafir ansambli Shota dhe ansambli këngëve dhe valave populore nga Tirana, gjithsesi dhe një koqiret tonë grupi i grave të Uta. Të shohim se si do të rrjedhin, mendojmë se është një eksperiment kështu them interesant dhe besojmë se do t'ja dalim me sukses. Pak sa njëre do të është vetëm vendor, ashtu, vetëm ansamblet e shtetit Macedonisë. Po, sa kam informacione, mbetet ftesa hapur edhe për to, mirë po edhe ato janë me do angazhime dhe me gjitha gjasat nuk do të jenë në Macedoni në këto data, se data mbetet 14 tetori, kështu që ende kam mbetet hapur mundësia për që edhe ata të jenë këtu, gjithsesi se po qenë në Macedoni do të jenë edhe ata pjesëmarrës. Mirë shumë, deri atëherë ne mund kontaktojmë edhe një herë tjetër edhe të flasim kur i kemi edhe detajet më të sakta. Po, si është jeta kulturore në Tetovë? Sa shpesh mblidheni, sa shpesh ka aktivitete që bëhen bashkë qytetarët në qendrën e kulturës? Qendra e kulturës, përveç programit vetë vjetor që ka, gjithashtu është shumë e hapur për bashkëpunime edhe me shoqatat vendore dhe organizatat gjoqeveritare, si dhe me institucionet e ndryshme kulturore mbarë shqiptare. Dërit tani jam në organizuar disa aktivitete, kryesish janë të sferës së folklorit, me disa koncerte, këtu kur flas edhe për nacionalitetet tjera që organizojnë. Para disa muajsh patëm edhe një organizim të Universitetit Hasan Prishtina të Prishtinës, ku Fakulteti Arkitekturës mbajti një ekspozit me punime arkitekturare të qyteteve të Kosovës. Dhe kaluam shumë mirë. Të them drejtën, pas pandemie me hapat nga dalë këthejemi në ato binarë ku kemi qenë. Mund të them që Tetova din që çdo 2-3 ditë këtë aktivitete kulturore, ndërsa kohëve të fundit, ashtu siç e cekëm, pandemia e vështirësoj shumë këtë mundësi, gjithsesi edhe situata ekonomike ndikon në masë të madhe, mirë po jam me këto aktivitete mundohemi që nga dalë të rëngjallim jetë në Tetovë. Kjo një dëshmi është ajo që biletat ja janë shitur para kohe. Muaj shtator dhe tetor është përplot me aktivitete. Besojmë edhe nëntori që tradicionalisht Tetova feston festat e nëntori duke fillu nga 22 nëntori deri me 28 nëntor me aktivitetet ndryshme të gjitha sferave, ku bashkëpunim më stëm gjitha subjektet kulturore në vend këtu, me koncerte të ndryshme, me ekspozita, me promovime librash, me balete, shumë gjëra të tilla. Mirë shumë. Sigurisht se për me mbajt gjallë jetën kulturore në një vend, kërkohet edhe mbështetje të qeverisë qendrore, po ashtu edhe asaj lokale. Sa keni ju këtë përkrahjen? Ministria e Kulturës këtë vit, pra se zakonisht ne konkurojmë një vit para me projektet tona, këtë vit ishte më ngurt në projekte, në krahasim me vitet tjera, gjithsesi këtë problem e bën gjendja ekonomike. Mirë po, ka donator, ka sponsor që janë dashamirë të kulturës. Për këtë koncert mund të them që kemi shumë sponsor që në kanë dalë në ndim, si të pushteti qendror edhe pushteti lokal, po gjithsesi edhe firma të ndryshme që gravitojnë këtej për rreth dhe kanë tregu, pa dyshim ka tregu interesim të jashtëzakonshëm të ndihmojnë këtë koncert.
Kështu që disi e shtyjmë, po nuk është ajo që i duhet kulturës. Fatkeqësisht kultura është diçka që kërkon mjetë dhe nuk jep. Mirë po, një vend pa kulturë dhe pa arsim është problem të funksionojë. Po gjithsesi mundohemi në gjitha sferat jemi aktiv dhe të realizojmë qëllimet tona. Mua po mbetet me ju dëshiru shumë suksese, sidomos me koncertin për cilin keni punuar shumë që do të mbahet nesër me artistën Elina Aduni dhe gjithashtu edhe me festivalin dhe me gjitha angazhimet të tjera. Ne do të mbesim në kontakt edhe për herat të tjera që t'jeni pjesë e emisionit tonë. Faleminderit shumë për sonde. Faleminderit edhe juve. Mirupafshim. Mirupafshim.